Pas dy javësh udhëtime nëpër Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, faza finale e audicioneve të X Factor Albania ka zbarkuar në televizionin Klan. Qindra të rinj që u përzgjodhën në fazën e parë kanë kaluar një tjetër provë përballë trajnerëve, të cilët u kanë dhënë një tjetër mundësi konkurentëve për të shpalosur faktorin X në këtë sfidë. Të gjithë të kualifikuarit kanë siguruar një biletë për të vijuar në fazën e ardhshme të edicionit të 5 të X Factor Albania. Nuk i fshehin dot emocionet të rinj që duan të jenë pjesë e skenës më të madhe të zbulimit të talenteve. Është një mundësi shumë e mirë për të mungjit në skenat vërteta. Ishte e duhura për ta marrë këtë vendim. Unë e kam pritur për shumë kohësh. Mundësi e re dhe mendoj që është ajo që mund të hapi shumë dyer. As gëzimin që ja dolën në fazën e parë të audicioneve. Në fillim ishte shumë e vështirë, sigurisht që emocionet ishin, por ja dola. Nuk e prisja, po si konkuruam në përgatitur edhe ishte goxha mirë. Ndihem shumë entuziazmuar për këtë mundësi, jam shumë e gëzuar dhe pres. Fakt jam shumë emocionuar mezi po pres të futem aty brenda dhe besoj që edhe këtë fazë ta kaloj. Ndërkohë Tirana pret fazën e parë të audicioneve ku kandidatët do të garojnë për të vijuar udhëtimin drejt skenës së X Factor Albania në ditët në vijim. Në ndërtimin e Vera Grabocka dhe Alketa Vesiu, ky projekt televiziv premton performanca spektakolare e të ftuar special me të vetmin qëllim, zbulimin e talenteve të reja që do të çojnë përpara muzikën shqiptare.